Vëllezër besimtarë, ju këshilloj me këshillën më të madhe të kemi frikë Allahut Azza wa Jall dhe të jemi mirënjohës për begatitë e Tij, sepse Allahu subhanahu wa ta'ala thotë, Wa ma bikum min ni'ma fa min Allah, çdo begati që keni është prej Allahut Azza wa Jall. Andaj, Sot me lejen e Allahut Azza wa Jall do të mundohemi që të flasim për pesë begati të Allahut Azza wa Jall të cilat na rrethojnë natë e ditë, por shpesh nuk i çmojmë ato. Kur ia dimë vlerën këtyre begative, kur të na shkojnë, kur të na hecin, atëherë ne ia dimë vlerën e këtyre begative që na ka dhuru Allahu Azza wa Jall. Begatia e parë është begatia e jetës dhe e krijimit. Allahu Azza wa Jall thotë, Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Në të vërtetë, ne krijuam njeriun në formën më të bukur. A nuk po e shohim krijimin e Allahut Azza wa Jall, se si e ka kriju njeriun në formën më të bukur, më të përsosur e ka kriju Allahu Azza wa Jall. Ja ka dhënë sytë përpara, nuk ja ka qitë një sy mrapa dhe një përpara, mirëpo të dytë ja ka qitë për me ardhë bukuria, hundën e ka vendos në vendin e duhur, veshët, gojën, durt, të gjitha gjërat i ka qitë domethënë në vendin e duhur. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall ka thënë: "Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim", ne e kemi krijuar njeriun në formën më të bukur. Begatia e krijimit të njeriut është begatia më e madhe pas udhëzimit, se nuk ka vlerë njeriu nëse nuk është i udhëzum, nuk ka vlerë njeriu nëse nuk është i udhëzum, nëse nuk e adhuron Allahun Azza wa Jall, pa marrë parasysh se çfarë doktorature të ketë, çfarë njohuri të ketë, nëse njeriu nuk është i udhëzum, atëherë te Allahu Azza wa Jall nuk ka vlerë. Pse? Sepse nuk ia jep hakun Krijuesit të tij. Allahu azza wa jall të ka kriju në formën më të bukur, formën më të mirë, ta ka dhënë mendjen, ta ka dhënë shëndetin, edhe ti nuk din me falënderu Allahun azza wa jall, atëherë badihava domethënë që ti je domethënë këtu. Nëse nuk ia jep hakun Allahut azza wa jall, Po të mos ishte krijuar, ai do të ishte asgjë. Hiç. Domethënë, sikur s'je kriju hiç. Po të mos ishte krijuar, nuk do ta njihte Allahun Azza wa Jall, të dërguarin e tij, librin e tij, madje edhe gjykimin e Allahut Azza wa Jall. Allahu subhanahu wa ta'ala thotë: Ewala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'an, A nuk e kujton njeriu se ne e krijuam atë më parë kur ai nuk ishte asgjë, nuk je kon asgjë. Kurrgjë nuk je kon. Je kriju prej një pike uji. As nuk të kanë kujtu para 8 muje, 9 muje para se me lind. As nuk ta kanë mendu emrin, as nuk kanë mendu çka do të jesh. Mirëpo Allahu Azza wa Jall të nxjerri në tokë edhe të ka ngritë, o vllau jem i dashur, për këtë arsye mos e humb vlerën e vetes, mirëpo dija vlerën vetes tënde, sepse ti je krijesë e Allahut Azza wa Jall, e Allahu Azza wa Jall të ka pru në këtë dynja për me adhuru Allahun Azza wa Jall, edhe mëso, studio, puno, ha, pi, knaqu. Mirëpo, në hallallet, në gjërat që Allahu Azza wa Jall t'i ka leju.